Të dashur të lëshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës për shëndetje, fillojmë këtu kronikën tonë informative. Kremlin i njoftoi se presidenti Joe Biden dhe ai rus Vladimir Putin do të zhvillojnë një telefonat me video të martën. Ky zhvillim vjen ndërsa tensionet mes shteteve të bashkuara dhe Rusisë po përshkallëzohen për shkak të rritjes së numrit të trupave ruse të dislokuara në kufirin me Ukrainën, çka po shihet si një shenjë ofensive të mundshme ushtarake. Zëdhënë si Kremlinit, Dimitri Peshkov njoftoj të shtunën në bisedës në përmjet agjensisë shtetërore rusë të lajmeve Ria Novosti. A e tha se biseda do të gjillohet në mbrëmja, president do të vendosin vetë se sa do së gjatë biseda, tha i. Shtëpje e bardë nuk ka bërë ende komente rëtë këti njoftimi. Një zërtarë Amerikani tha agjensisë së lajmeve Reuters të shtunën se presidenti Biden dëshiron të diskutojë rreth shqetësimeve të Washingtonit mbi rritjen e pranisë ushtarake ruse në konflikt me Ukrainën, si dhe çështjet të stabilitetit strategjik kibernetik dhe çështje rajonale. Udhëse të dy vendeve nuk kanë zhvilluar një bisedë mes tyre që nga muaji korrik, kur Biden i kërkoi zotit Putin të ndal bandat e hakerëve kriminal me bazë në Rusi që kanë orkestruar sulme kibernetike ndaj shtetëve të bashkuara. Rusia ka mgullë që Washingtonit garantoj që Ukrajina nuk do të parnohet në NATO, por sekretari përgjithshëm i NATO-s Gjens Stoltenberg për i të qartë javën e kaluar se Rusia nuk asë një rol në planet e zgjerimit me vende të tjera nga ana tjetër, presidenti Biden ka deklaruar se nuk do të pranojë asnjë vit të kuqe nga Rusia. Prokuroreja e qarkut të Wayne Kim Worthy ka ngritur akuza kundër 7 të miturve në lidhje me hetimet për kërcënime në shkollë. Gjashtë prej rasteve kanë të bëjnë me kërcënimet supozuara për dhunë ndaj një shkolle dhe, dhe një nga rastet ka të bëjë me mbajtjen e armës në shkollë. Nëse shpallën fajtor, gjyqtarët do të përcaktojnë dënimin e dur për krimet e subozuarën gjerek ndodhën në datat 2 dhe 3 djetërgjë që bëri që Wayne County Schools të mbyllë shkollat. Metro Detroit përjetoj një vërsim këtësënimesh kundër shkollave pas të shtënave vdekje për rusën në shkollën e mesme të Oxfordit. Në të shtënat kanë betur të vrarë 4 studentë dhe janë plagosur 7 persona, ndërkot për e ditë ose 2 prindrit e personit që vrau janë arrestuar në bound prej. 5 milion dolarë. Shtë akuzuarit në këtë rast janë minoren të moshës 13 dhe në 15 vjetës ndërta edhe 2 vajza. Surtarët e lartë Amerikanë të mbrojtës pranën se përparimet të fundit në fushën ushtaraket të kinës, me styre testimi një sistemi armësh i personike, jenë arsujë për të shqetsuar, me gjithë të sekretar Amerikanë mbrojtës, tha se kjo nuk është arsujë për panik. Amerika nuk është një vënd që i friksohet konkurences, thuet një, një fjalim të para të sekretarit Lloyd Austin, i cili e ledzoj gjatë ditës së shtunë për parën zyrtarve, qeveritarë dhe kompanive që kryen fër në fushën e mbrojtjes pjesë në forumin e mbrojtjes kontare a që u zhvillua në Kaliforni. Ne po përgatitemi për një sfit të madhe dhe do të përbaldojmë këtë me pesime e vendosë mëri, jo me panik e pesimizëm thuet dër të tjera në fjalim. Rjeti televiziv pushoj nga punat të shtunën gazetarin Chris Cuomo, Pasi i në dritë olësi të reja se si a indimoj të vëllani ishë guvernatorin në njërgut Andrew Coleman të sa politikani për me akuza për nga seksuale. Arjeti pezulloi zotin Coleman në fillim të javës për të etuar sielën e ti, por pasi prokuroria e për gjithme në njërgut publikoj dokumenta që të regonin sa ishte më i përfshirë se sa dhja më parë në ndimën për të atuar strategi e për të kontaktuar gazetaret e tjerë, ndërsa i vëllaj lufton për të ruajtur vëndin e punës, rjeti CNN angazhoj një kompanjë kompani ligjore për shqyrtimin e situatës e cila rekomandoj shkarkimin e Zotit Cuomo dhe shefi CNN-it Zef Syker informoj kasetarin të shtunë për këtë vendim. CNN nuk do të diskutoj informacione apo të përsektojnë nëse kiste lidhje me vëllan e ti. Zotit Cuomo postoj një deklarat në Twitter duke qëhetur vendimin zhgënjues. Sërtarës ndësorë thonë se janë konfirmuar të tjera në Kaliforniji të shtetasve të këthyre nga Afrika e Jugut me variantin Omikron, nërko departamenti i shëndetësisëm i nësotës njëftoi e se aty dhe një dikush tjetër ka dalë me këta variantë, në mi që ganë shteti ka raportuar më shumë se 16.000 rastet të reja me Covid gjatë ditët të fundit, me satërishë 8.200 rastet të reja ditën hëndet martën. Një pilule reje COVID e Covidit e përduar nga përdorusi i drogës mërkë është në nënshyrtim nga zyrtaret, të mërkurën fati i saj është në duaret administratës ushqimi dhe banave FDA. Të martën e kaluar një panel ekspertës të jashtëm rekomendoj përdorimin e ngusht të pilullës së Covid-i që tjepet për me autorizim për përdorim urgent me një votin 30% me djetë pro, votimi është veçanërisht inkurë, sepse penalistët po për përshonë e rezicet kunder shpërblimeve që mund të kenë nga mjekimi në analizë me komplikacionet që mund të shkaktojë të dhënat më të fundit zbuluan se ilaçi antiviral Molnupavi Ravir ul rrezikun e shtimit në spital apo të vdekjes në masën 30% tek personat e infektuar. Ishkomunisja Sali Berisha njoftoi zhvillimin e online të foltorës të ti në New Jersey ditën e sot me në orën 12 në video në postuar më parë në Facebook, i shkriministë e Berisha për mblodhë të visitat të izurtare në shtëpinë e parë që nga presidenti Amerikan George Bush, sekretarë të shtetit Hillary Clinton, kongresmeni Elliot Engel dhe tjerë postimi i ploti i Berishës është aji që ju nështë shihni, por nuk kuptohet se qëfar qëllimi ka kjo foltore në shtetë dhe pashkuar, më tepër si një revenge, një e vetë zotit Berisha për faktin se a i është intaluar non grata në Amerikë, por mund të vikë shtu virtualisht. Kërëministër Shqipërisë e Dirama, e cilin do dhe këtu në Michigan për një vizit pune të papërcaktuar mirë, kujtohet për diasporën vetëm rësisht. Në Michigan ka rreth 120.000 shqiptarë në gjitha lamit e jetës, por Zoti Rama që si shduket i druet diasporës, nuk gjeti ko për të bërë një takim me ta, por me disa individ të përsjedhur dhe me ndonjë rasi episodike si kjo që a i ka praqitur në Facebook. Diaspora ka mjaft pyetje për, për qeverisje e Zotit Rama, për raportet e shtetit A me Diasporën, për Balkani në Hapur, për qëndrimin ndaj Kosovës, për a i gjenë shqiptarët vetëm tek këno një takim episodik si ky që ka raportuar. Pse i druen qeveritarët shqiptarë Diasporës, apo pse nuk e kontrollojnë do? një biznesmen shqiptar në Amerikë ka të rejqër vëmëndje në kërministet e dhirama, i pari qeverisë që ndodhe këtur pra për një vizit pune, dhe ka shijuar disa orë të lira, duke të se ka hasur një shqiptar i cili biznesin e ti ka paksuar me emrin e vetë Sefi koni Food, duke e kuptohet së është shqiptar, por kjo detaj nuk i ka shpëtuar rastësisht syre të ramës i cili ka postuar disa foto me biznesmenin. Po kur gjenë shqiptarin nga emri lokalit, shkruan Rama, po ku ta gjesh kërë ministrin, ku a i të fshiet këtu në mes të Michiganit, thot, populli shqiptar i Michiganit. Shoqata e graveve Albanian and American Women's Association of Greater Chicago ofroi bursa studimi për nxënësit shqiptar që ndjekin studimet në Shtetet e Bashkuara. Nxënësit mund të aplikojnë për shumën e 1500 dollarëve për vitin 2022. Afati i fundit për aplikimet është data e 7 janarit. Për më shumë informacion mund të ndiqni një, një link të poshtëshëm në www.aawagc.org awards Scholarships. Ajo është një organizatë i ofitim e er nga për të fuqizuar e macipuar, mundësuar, mbledor dhe mbështetur gratë shqiptare dhe familjet e tyrë në mënyrë që ato t'i e në gjëndje të përmbushin potencialin e vetë. Vatra nderoj me mirë njojnë e arë të Aranit Hoxha, Federata për Shqiptare Amerikës Vatra nderoj të Aranit Hoxha me mirë njojnë e arë, për kontributin e lartë në ruajtja në zhvillimin të arshkimin e këngës e mirëfilët popullore shqiptare dhe sukseset në arritjet e herësa konshme si solisti i pari Asamlit Komtar të këngëve dhe e Vatra ishpërë mirë njohë dhe vlerësojë përfundimisht në emër të vatranëve të Komitet Shqiptar të nërin aranit të oqajarën nga Shqipëria për ndëruar Vatra në Komitet Shqiptar me rasin e fesës së flamurit komtar 109 vjetorit të pavarsis së Shqipëris Grupi i lobimit për rrugën e Arbrit, punimet nuk duhet të rrezikojnë jetën e punëtorëve dhe udhëtarëve. Grupi i lobimit për shëndet të nisjen e parakoshme të qarkullimit në rrugën e Arbrit, në një pjesë të letrës dërguar për botim gazim Alpion thuhet lajmin, i nisës e qarkullimit të pjesën në këta aks të nësishëm rrugorë është i mirë, si që kemi deklaruar në nisët peticione që dhimi është që rruga e arbrit të ndërtojtë sa më shpet e me standarte dhe për këtë ne do të vazhdojmë të jemi vëshkuës të pahanshëm të e në metrë e fundi, që ka njëftuar se në fazën në ndërtimit të tunelit të murisit, kanë dalë problematika në lidhe me strukturën geologike, ne nuk i kemi parë asë mediat nuk e kanë ilustruar të gjëkë, shu që nuk kanë pasur asë dhe patë mes geologëve dhe specialistëve të tjerë. Me gjitha të në shpresojmë dhe urojmë që punimet të vazhdojnë, pa që rëndësishëm është dhe ndërtim një tuneli me standarte e pashkore, rruga ndërtuar e të rritani, vërës është si pas parametrave të njëftuar më parë, shpresojmë se punimet e pambaruar do t'jenë cilësore dhe do të përmirësojnë cilësi në rrugës e sigurinë saj. Grupi lobimi do t'ketë kënajsin të marë pjesë në përurimi në rrugës kura jo të ndërtojt jo vetëm deri në blatë, po edhe në peshkopi si pas standartëve ndërkomtare. Dersa të vijajodit, peticioni për këtë vetë për që deri tani ka 20.000 për kras, nga cilët më shumë se 8.000 online do të fashdoj. Shqiptarët e Bostonit festuan rreth flamurit të përbashkuar. Shoqata Mas Pesa me qendër në Boston, promotori organizimit të veprimtarive në këtë qytet e qytete të tjera rreth tij, Uh, dëgjoj zërin e shqiptarve dhe 2 dy vjetë pas Covidit unë në restorantin Alba në Quincy me përnar shqiptarin Leonard Keka lokali i shës bukuruar me flamujt shqiptaro Amerikan Sokol Lulush Lari kretari i ri i shëqatës Maz Pesa, hapi takimin pasi i falendoroj pjesë marsit për ardhen të uroj për ditën e pavarësi së dheftoj të mban një minutë si për të gjash viktimat e shqiptarve të maqitë në një severiut që ndruan njët në teritorin bulgarë në saltë je huan pasaj tingu të himnit Amerikan dhe Shqiptar, Mark Kozmo, kretar e veterani shëqadhës Mas Besa, një verprimtari pa lollur i saj, ndër të tjera teksoj, jam shumë i gëzuar që pas du vitesh mblidhim së bashku, për festuar më vjem një që sho këtu shok të vjetar e të ri. Një përsëndetit veçan bëri atë Theofan Kajo, i cili ka zëmëncuar në kishën në shëngjergjit artë, Artur Jolinin vazhdu si në nëllë të kjo të kish, dhe i këna i si të veçan të kjo shotëm ledhur e dy flamëve, ati shqiptar dhe Amerikan, kështu duhet jeni gjithë të bashkuar. Art, Artur i kote fundit nuk ka qenë mirë me shëndet, por me gjitha të erdhje dhe më dërgojnë mua të festojmë ashtu si që ka shkruar dhe ka ardhë vite më radhë për festën e pavarsis, forje dhe kryusi në Mik Selmani, që një të tjera të se dita e pavarsis është të kure e shqiptarve ku që ndodhen edhe shqiptarët të Kosovës, si gjithmonë ishin pranishëm në ditën e flamurit për printari i palodur i kësaj shoqate, Hafiz Kapashi, për sëndetit pranishmit uroj që indi Shqipëria Kosova të bashkohen më tej Petrit Alibej, një nga veprimtarët e komunitetit shqiptar në Boston, foli dhe vlersoi kontributin e shuar të Ismail Qemalit i qemali, sapoletimit dhe patriotëve të tjerë që bën të mundë shpalljen e ditës së pavarësisë. Ktu fëmijët e shkollës Shqipe kënduan mjaft bukur këngë Shqipe kushtuar pavarësisë. Një mesazh i fortë përcjell nga zërat e tyre, nga soprana e njohur shqiptare me famë ndërkombëtare Ermonela Jaho për personat me aftësi të, të me afsit kufizuar, soprana i është bashkuar zërave të rinj të artistëve me aftësi të kufizuar përcjell këngën e njohur Shkodranë Lule Bor më bukur se asnjëherë, secili prej nesh është një qenie unike, më dhan një emocion të jashtëzakonshëm, një mësim në jetë, duhet të duam të respektojmë njëri tjetrin për atë që jemi, u shpreh soprano e Lule Bor, vjen më e bukur kësaj herë në ditën ndërkombëtare të personave me aftësi të kufizuar japin dhe njërë fuqisha mesashtin as kushtë të mos mbetet pas pas në shdo fush të jetës shkruan, ajo Korçë ktheim në identitet për ikonën e Shën Nikollës. Ikona Shën Nikola që vjen nga kisha e fshatit Sinic në Korçë është nënshruar proceset të restaurimit. Për vitesh kjo ikon ndodhet në Muzeun Kombëtar të Artit i Ministar dhe po njohtohet restaurimit të konsolidimit dhe studimit nga ana laboratorit të restaurimit për të kthyer identitetin dhe vlerat që mbart. Kjo ikon mendohet këtë qënë pjesë e ikonostasis të kishës së Shënikollës, e cila është enda në këtë fshatë, Shënikolla pra që i ullu në fronin despotik, i cili është pikturuar me kujdes me dekoracionet të stërolura motive florale, plot elegancë dhe shëndi ka veshur një sako të shpukuruar me motive florale të ndafilat bardhe plumbi, su ka edhe një homofor të bardhe, të spukuruar me kryqe në qafë mba në varë një medalion me portretin e kryqësit. Ajo është pikturuar në sfonde një qeli gjithë dritë dhe si për tjë rëzaton shpirti shenjt në formën e një pëllumbi. Ikona nuk është firmosur nga autori, por duke krasuar me ikon tjetër nga kjo ikonostas është pjesë e fondit të muzeut, Specialistët tonë me bindje të plotës është pikturuar nga Johan Zografi nga Litohori 1880 e 7-10. Shtesa e gruntit është tepër e dëmtuar për shkak të kushtave jotë mjera dhe me më shumë lagështirë të cilat ka qënduar për e disa shekush. Dashur të le të televizionit të shqiptarve të Amerikës në këtu i të amë fund kronikës son informative. Do të akomi në emisionet të tjera. Mjërë të kofshë.